Shtina e verës me temperaturat e larta ndikon në paksimin e ujrave të brendshme në kanalizimet e zonës së plazhit, por duke qenë një sektor i ndjeshëm, ujrat jo higjienike brenda të cilave ka dhe ujrat e zeza kimikate të ndryshme, ndikon në cilësinë e ujrave të detit ku derdhen. Një kanal i tillë ndodhet në zonën e Plepave, në afërsi të shtëpisë së pushimit të ushtarakëve, i cili ka krijuar një del në derdhën në Bregdet. Dihet nga të gjithë se derdhja e ujrave të tilla në Bregdetin e plazheve sjellin pasoja të shumta mjedisore për shëndetin e pushuesve si dhe ekonominë. Kanalizimet që derdhen në det rrisin rrezikun e infeksioneve të ndryshme në lëkurë, në sy, si dhe shkaktojnë shqetësime gastrointestinale tek pushuesit. Po ashtu ndikon në dëmtimin e ekosistemit detar, pasi kimikatet që derdhen të ujra paksojnë oksigjenin e ujit duke dëmtuar peshqit dhe organizma të tjera. Kafshët që pinujnë në këto kanale, ndotjen mund ta kalojnë te kafshët e tjera, po dhe pushuesit. Në zona turistike si Durrësi, kontrolli i derdhjeve të ujrave nga kanalet në det dhe monitorimi i vazhdueshëm i cilësisë së tyre mbeten për herë të domosdoshme për mbrojtjen e shëndetit publik dhe të mjedisit.